efektuarën e emisionin Big Brother Fan Club sot. Ishtë konkurentja Exonera Funa, e cila u eliminuata për amdën nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Poli, për raportin e shumë komentuar me Donaldin, i cili si që tha, edhe i penalizoi në lojën e saj. Arsyeja pse ajo u afrua me Donaldin pas daljes së Beatrix. Unë e kam parë të nevojshme të afrohesha kur Beatrix ishte keq. Edhe nëse ajo më penalizon, nuk e kam me rëndësi, sa kam një rëzillakun. Ngjarja me Trix ndodhi 3 ditë pasi në Prime u trajtua që Exona është futur në mes të tyre. Prandaj ishte ai reagim. Më ka ardhur keq se Beatrix po mi thot ato gjëra. Mendova për familjen time, se unë shoqërin, familjen dhe karjerën i kam të shenjta, tha Exonera Funa, ish konkurente në Big Brother VIP Albania këtë vetë.